Përshëndetje. Atëherë, zoti Kaleci, fillimisht, në çfarë gjendje është struktura dega e Partisë Demokratike dhe pse nuk u mbajtën zgjedhjet për strukturat? Tani nëse më lejoni, unë do të desha t'ju falenderoj që morët në konsiderat një shqetësim timin, që në këtë rast nuk lidhet me pozicionin e drejtuesit të Partisë Demokratike për Dibrën, por me një shqetësim si qytetar në këtë rast. Portali Syri.net ka hedhur një akuzë publike ndaj me që unë jam bërë pjesë një afere korruptive për të mbështetur kandidatin e majtë në zgjedhjet për bashkinë e Dibrës, në zgjedhjet e 11 shtatorit. Dua të sqaroj gjithë opinionin publik që hedh poshtë me neveri këto shpifje dhe për me di opinionin publik që unë do të ndjek rrugën ligjore institucionale për të bërë kallëzim penal dhe padinë në gjykatën e Tiranës për gjitha këto shpifje për dëmin moral të shkaktuar. Tani, përsa i përket zgjedhjeve në Dibrë dhe situatës atje, si që thate dhe ju, unë jam ish kryetari i Partisë Demokratike të Dibrës, pra aktualisht nuk kam asnjë pozicion drejtues në strukturat e Partisë Demokratike të Dibrës. Po, kam qenë atje i zgjedhur për herë të dytë në vitin 2014 dhe pas zgjedhjeve të lokale të 2015-ës, me vendim të kryesisë, Zoti Basha vendosi shkarkimin tim dhe shumë kolegëve të mi. Që nga prilli i këtij viti, pra unë nuk jam më në atë pozicion drejtues të degës së Dibrës. Unë në këto zgjedhje kam vendosur të jem një qytetar i lirë, nuk kam asnjë përgjegjësi drejtuese në strukturat e Dibrës dhe detyrimi im është vota për Partinë Demokratike. Por çdo përpjekje që bëhet për të hedhur balë mbi mua, kuptohet që sipari i intereson mazhorancës aktuale në pushtet, e cila kërkon që të shkaktojë diversion mes radhëve të Partisë Demokratike, por e nxitur edhe nga segmentet të caktuara të Partisë Demokratike, të cilët nxituan për të më futur mua në listën e kundërshtarëve në këtë garë, në këtë zgjedhje. Zoti Kaleci, po? Më falni. Po. Ka një nëse mund të fuazoj një thënie të fan nolit. Ne jetojmë në një vend, në një kohë kur ambicjet janë pa kufi, shpifjet bëhen pa kufi, dhe asnjëri nuk mba përgjegjësi për këto. Ku brenda natës trastari bëhet patriot dhe patrioti bëhet trastar. Në këtë rast, unë jam njeriu i korruptuar, por përpjekja për të hedhur balt mbi mua do të dështoj me sukses në këtë rast, sepse unë kam pasur pozicione të rëndësishme në karrierën time, kam qenë deputet i Dibrës në vitin nga viti 2005-2009, kam qenë drejtor pranë Ministrisë së Arsimit dhe gjitha pozicionet që kam mbajtur kam demonstruar integritet të lartë moral. Zoti Kaleci, me çfarë lidhni ju shkarkimin tuaj nga ana e Partisë Demokratike, cilat mendoni se kanë qenë arsyet? Partia Demokratike, strukturat e larta vendimarse, menduan që unë dhe strukturat e tendibër ishin përgjegjës për humjet e një viti më parë. Në fakt, unë mendoj që ishte këtë kundët, edhe unë do që gjitha rrugët institucionale dhe statutore për të kundështua këtë vendimit, cili mendova që në atë kohë ishte i padrejt. Sepse unë isha kryetari i Partisë Demokratike të Dibrës, drejtova fushatën, bërë gjithçka, por kandidati i cili kandidon të për herë të katërt, dhe ishte njëriu numër një, përgjithësi numër një që shkaktoj humbjen në Dibër. Dhe kuptohet, analiza u bë shumë e përcipt, shumë superfajsore, dhe u gjetën fajtorët në të rast unë dhe strukturat drejtuese aty. Zoti Kaleci, do të bëni fushatë për Sherefedin Sheun, kandidatin e Partisë Demokratike për bashkinë Dibër? Jo, unë nuk do të jem pjesë e kësaj fushatë, unë kam zgjedhur këtë të herë të jem një qytetar i lirë, po detyrimi im si demokrat është të votoj për Partinë Demokratike dhe për Zotin Sheu. Në të rast nuk kam asnjë përgjegjësi tjetër për të qenë pjesë e fushatës. Po, a mendoni se do ta dëmtoj Partinë Demokratike mos angazhimi juaj në këto zgjedhje, duke ju cilësuar tashmë edhe si kundërshtar nga ana e Partisë Demokratike? A do t'i mbani, a jeni gati t'i mbani këto akuza, duke qenë një kryetari i Partisë Demokratike në këtë zonë? Do të përmend një thënie të Martin Luther King, i cili thoshte në përpjekje të tij për të mbrojtur drejtat e njerëzit në Amerikë, që e vërteta qëndron dhe gënjeshtra jo. Unë në këtë rast nuk kam dëshirë të merrem me komente të panevojshme. Ajo që ka rëndësi thuhet është që Partia Demokratike
demokratike, në momentin që bërë një analizë dhe mori vendimin që unë të mos jem moderatues i saj, nuk mundet ta kaloj përgjegjësinë tek unë. Përgjegjësia ime në këtë rast është vetëm individuale. Dhe përgjegjësia ime lidhet me atë nëse unë do të votoj për Partinë Demokratike apo jo. Pjesa tjetër u takon instancave më të larta të kësaj partie. A do të jeni sërish i angazhuar në politikë? Nëse një ditë Dibra do të ketë nevojë për mua për angazhimin dhe kontributin tim patjetër. Sepse mendoj që gjitha vitet që kam kontribuar atje, vetëm qytetarët Dibran janë gjendë të bëjmë vlerësimin e punës time dhe as kusht tjetër. Zoti Kaleci, ju e shihni veten sërish pjesë të Partisë Demokratike apo pra do të kontribuoni për këtë parti apo keni marrë vendim tjetër? Padyshim që unë do të vazhdoj të mbetem pjesë e Partisë Demokratike, por në këto zgjedhje edhe për çmangur gjithë fashëthemet dhe akuzat që mund të bëhen, unë do të jem në Tiranë dhe do të ndjek nga larkë. Detyrimi im është të votoj për Partinë Demokratike dhe asgjë më shumë në këtë moment. Ndërkohë, deri në prezantimin e kandidatit të Partisë Demokratike për Dibrën, zotit Sheref Edin Shehu, a është kryer ndonjë takim tjetër me strukturat e partisë ose a e keni kërkuar ju për të sqaruar pozicionin tuaj? Jo, unë nuk kam kërkuar, sepse për çudin më të madhe, dje pas dite ka nisur kjo betej dhe kjo fushatë që është e themesh në adresë time. Me gjitha të, nëse dikush mendon që do dëmtoj Rahim Kaleci në ka gabim, të rrasë, do dëmtoj Partinë Demokratike më shumë sësa Rahim Kaleci. Zoti Kaleci, ju falenderoj për intervistën.